Do të flasim për situatën dhe aktualitetin politik. Dy apo tre vite më parë, tetë dhjetorin e quante tetë dhjetori i thyer, referuar në atë kohë situatës në Partinë Demokratike. Po këtë 33 vjetor të PD-s si e sheh, si gjen demokratët ky përvjetor, jo pak i rëndësishëm, me sy të opozitës drejt zgjedhjeve të 2025-s dhe me majorancën me sy të drejt 2030-s. Do të flasim sot me Aleksandër Biberaj, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike që na bashkohet në Ditar, themelues i PD-s. Ish student i asaj periudhe, mirë se vjen së pari, kënaqësi që jeni me ne. Shumë mirë për mua. Zoti Biberaj, shumë herë keni folur përmes rrjeteve sociale apo edhe në media për 8 dhjetorin tuaj, po edhe të studentëve të 33 viteve më parë. Sa larg pritshmërive është vendi sot në optikën e një ish studenti të asaj kohe? Realisht dhe fatkeqësisht është shumë larg, sepse ne kishim menduar diçka tjetër, pra kuptohet, ishim idealist, sepse ti jesh i ri, ti jesh student, një farë mënyre idealist, por askujt prej nesh se kishte marrë mendje që pas 33 vitesh ne nuk do të ishim në Bashkimin Evropian, nuk do të ishim një vend i lirë dhe demokratik, nuk do të kishim pluralizëm, nuk do të kishim demokraci, nuk do të kishim parti politike që bazohen mbi meritokracinë dhe konkurrencën, nuk do të kishim një ekonomi të lirë tregu, por do të ishim katandisur si një republik bananësh afrikane ose Amerika Qendrore ose Azia, pra jemi në ato nivele që askush se kishte menduar, asë në skenarin më të zi, më negativ. Gjithsesi, ju e quanit Partinë Demokratike dhe duat ju citoj qartë, atë të dalë nga vitin 90, një parti idealiste, krijuar e ngritur nga epruveta studentore, e dalë një ambient të huaj që u virusua nga viruset e kohës që qarkullonin në atmosferën mbytse të shoqërisë shqiptare. Megjithatë, ajo lëvizje e atyre viteve e bërit vetën dhe do të mbahet mend gjithmonë ashtu si lëvizja studentore e 90-s. Pra, në atë kohë diçka u bë. Ndërkohë kaluan 33 vite, dhe ku jeni, ju, dhe kur flasë ju, a i brez studentësh, brezi politikanëve të rinjë, në atë kohë dhe pjesë marrës e ndë sot, një pjesë më aktiv, një pjesë shumë pak aktiv, një pjesë fare aktiv më dhe duke e qurë dorë totalisht nga politika. Si e gjenë këtë 33 vjetor për dënë sot? Për dënë e gjenë në ditën e vetë më të zezë, dhe është fatkejsi që situata ka arritur në këtë pikë. Pra, e parë nuk është ajo parti që ne kemi themeluar me 12 dhjetor, viti 1990, që ishte një bashkim fluksës të ndryshme pa diskutim, por kishte një program të qartë për ta demokratizuar vendin, për ta integruar në të gjithë strukturat euroatlantike, për të implementuar, pra, atë model demokracie që kishte implementuar dhe vendet tjera. Ne nuk do të bënim ndonjë shpike. Me ulje ngritjet e veta, me plus minuset, situata fatkeqësisht ka ardhur në një inflacion politik dhe sidomos gjatë 10 viteve të fundit ne kemi një përkeqësim të gjithë tregusëve të demokracisë dhe këtë nuk është se e them unë, e thonë gjithë raportet ndërkombëtare dhe pa diskutim Partia Demokratike ka përgjegjësitë e veta. Sepse ne u shmangën garave. Duhet kemi parasysh që njerëzit në një parti, sidomos një parti djathtë, i bashkon vullneti, dëshira pseo dhe interesat, por nuk prevalon interesi. Dhe në momentin që ti në vitin 2013, pra i imponon një lider kësaj partie, pa kontribute, pa vlera, një lider fake, dhe pas ta kujtohet pas 10 vite për thonë pritë se kuj lider ishte fake. Jo, ne kemi ditur gjithë se Luzin Basha ishte lider fake. Sëpse erdi nga i përkëtuj si rëndom që më në Kosovë, respektor shdo lej punë, absolutisht, por së mund të ishte lider i Partisë Demokratike. Ministër, kryetar bashkie, kryetar partie, totalisht i dështuar. Dhe ne na kushtoi si kom, nuk po flas tash si demokrat. Dhe demokratëve po i kushton ende sot. Po flas si qytetar i këtij vendi, sepse janë prishur gjithë balancat. Pra kemi një kryeministër që është bërë padishah, pa asnjë lloj diskutimi, dhe pushteti i tij është më i madh se pushteti Enver Hoxha. E kam thënë disa herë tjera, Enver Hoxha ishte kufizuar jo nga ligjet. Enver Hoxha ishte i kufizuar nga klanet kriminale që kishte në qeverisje. Klani Ysni Kapës shumë i fort, klani Mehmet Sheut shumë i fort, klani Kadrias Biut, edhe klanet tira, që nësi ka. Kurse Edi Rama se nuk ka asë si loj kuvizimit për shtetit ti. Pra, a i në qmendrujnë e ti, në papërgjishmërinë e ti, në idiocinë e ti, mund të bëjë gjithka në këtë vend. Po ndikja me ti të nëshu e regulorë. Pa tjetër do nëshu e regulorë. Sepse këshu nëshu kushtetuta në 2008-ën. Dhe i kemi thonë doktor Bizë, mos e nëshu kushtetutën, se a i që do vi pas të e kryeministër, se normal, lider opozisë bëhet kryeministër, nuk din dhe nuk donë që të largohet nga pushteti. Dhe ja ku jemi sot. Që konferenca shtypi,
Facebook, status, kërë ngritë në palatë, në parlament, nuk ka pikërënësie. Në qovë si ti s'ke popullin me vete, nuk ke frym, nuk ke shpres, nuk ke besim, e dira me dërinë pushtet sa të dojë. Dije që i vjetë zjedit, dije që është komplet inkriminuar kokë e këmë, dije që i kontrolloj gjithë pushtetet, por kush të të rëzojnë nga pushtetet? E qartë. Nuk rëzojnë tujtë. Tujtë vinë, marrin rogat, përfitimet e tyre, bojnë jetë super luksoze këtu dhe largohen, kaq mandate 3-4 vjeçare që kanë. Kështu që ne duhet të dalim zot ti vendi. Kush ti dal zot? Po i kushton ende demokratëve zoti Biberaj ai gabim i 2013-s dhe këtu referohen përsëri Lulzim Bashës. Jo, po të bëjmë një historik, po s'është momenti. Këtu ka një sër gabimesh. Situata ka shkuar shkak pasoj. Unë shumë kushtetuta në 2008-n. Dhe kushtetuta është në shumë prej Gërdeci. Ne dimë shumë mirë se aty kemi qenë. Dhe kushtetuta ka krijuar këtë situatë që është sot. Dhe pastaj 2013-s kishte garë. E djatha që po thoja që para ka garë në orë. Tek partitë e djathta në përgjithësi askush nuk i shkon pas dikujt nëse ti nuk je inspiruar, nëse nuk je frymzuar, sepse presupozohet që të djathët janë qytetarë intelektual që kanë zgjidhur problemet ekonomike dhe nuk shkojnë politik për shtëpi ose për makinë ose për privilegje ose për të futë familjarët e vet në punë. Nuk shkojnë të djathët në politik për këtë gjë. Historia të paktën kështu është. Sa është djathtë PD pastaj është histori tjetër. Kështu që në 2013 unë punoj një garë. Edhe u zë një lider i cili koha të regoj që ishte komplet një investim i falimentuar, se s'po gjej termin politik për ta përdojnë. Por nga 2013, në 2023-shin kemi jo vetëm Lulzim Bashën për sëri aktiv dhe kryetar të Partisë Demokratike, por edhe Sali Berishën. Të dy bashkë sa i po i kushtojnë demokratë? Po pra, Partisë Demokratike koston shkatërimtare ja ka dhënë Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Sepse kemi dhe i moment tjetër, sot është 2 vjetori që umblodhë kuvendi arzakonshëm në stadion. Doktor Berisha premtoj që unë do largoj Lulzim Bashë, nuk e ka larguar, unë do bashkoj PD-n, nuk e ka bashkuar, unë do fitoj zgjedhjet, i ka humbur në mënyrë katastrofike. Atë pse do rrish kryetar Partisë Demokratike? Ndër ata që kam mbështetur doktor Berishën, pra dy kam qenë edhe unë, pa si lloj interesi politik në sensin e karrierës ose të ekonomisë ose ku ta diun se çfarë elementi tjetër mund të marrim parasysh. E kam shtetur sepse gjykova që këti personi ju bëj një padrejtësi nga Amerikanët. Sepse u shpallën grata shumë vite pasi nuk ishte kryeministër. Nëse do shpallën në grata ku ishte kryeministër, ishte histori tjetër. Por të shpallësh në grata pas shumë e shumë vite që ti nuk je kryeministër, parësirë se doktor Berisha ishte aktiv politik, sepse është shumë e rëndësishme në politikën shqiptare në Partinë Demokratike, por ka dështuar. Dhe sot për shkak të çikosh Partinë Demokratike ose Fondtorën, është katandisur një grup personash, të cilët nuk kanë reputacion publik, nuk përfaqësohen as i gjë të re, shumica janë ish zyrtar ose qeveritar qeverisë së Liberisë, e cila është votuar kundër 2013-ën, se ne në 2013 nuk humbëm se punuam mirë, apo jo. Sepse po të kishim punuar mirë edhe ne mund të fitonim mandatin. Ka dhe një emër të ri, zoti Liberaj. Nuk jam kur dakord që i partitë bëjnë më shumë se 2 mandate. Parimi amerikan që presidenti zgjidhet 2 mandate është parim universal. Po shkojmë drejt 4 mandateve të qeverisë Rama. 3, 4, 5, 10, se s'ka opozitë. Populli po po largohet. Ne shqiptarët jemi edhe çikshu si popull dele për të vërtetës, ne shkojmë pas të parit për një me një arsye që rëndësi ka, por situata është vërtet shumë e mirëruar. Ka edhe një emër të ri. Nuk ka besim. Nista aty a thoja, përveç atyre zyrtar, ish zyrtar të Partisë Demokratike të qeverisë Berisha, Argita Maltezi. Është themeluese e Partisë Demokratike, nuk është dhe aqere. Dakord, por për herë të parë, mban fjalë një kuvënd kombëtar të Partisë Demokratike, shfaqet përpara delegatëve, shfaqet përpara demokratëve për herë të parë me një fjalim goditës. Dhe shumë nxituan ta përkufizojnë si pasardhësja e zotit Berisha edhe në kryet partisë. Mund të flasim realisht për një kalim të partisë brenda familjes nga babai tek e bija? Dhe do të ishte një lëvizje më e çur kjo? Kjo do na kthente në modelin e mesjetës të trashëgimisë feudeve. Unë nuk jam për këtë model, s'kam qenë asnjëherë. Natyrisht Argita Berisha ka kontributeve të Partinë Demokratike. Dhe kishte të drejtë për t'ju drejtuar kongresin, si që do antarë, simpatizant i Partisë Demokratike, që kishte një mandat si antarë kuvendi, por unë kam mendur dhe mendoj që Partia Demokratike do të hapet për një garë, por Partia Demokratike do hapet dhe këtë garë kur të japë dërreqës e Liberisha. Pasaj në qovë se do Argita të këndoj për kryetare, le të kandidoj, por me listat regullta, me listat certifikuar, me votimet lira dhe të ndershme.
sepse ne nuk e dim se kush ishte në atë kuvend, si votoi, si nuk votoi, nuk ka rëndësi. Pra nuk është ky problemi më madhor, sepse Argita personalisht nuk ka një kosto në Partinë Demokratike, s'ka pas asnjë funksion. Pra kostot në Partinë Demokratike i ka Sali Berisha, ka qenë drejtues i saj, formal, informal, kryeministër, kryetar partie, president, kështu që nëse ne jemi këtu ku jemi, nemi për arsye të gabimeve të padiskutueshme të Sali Berishës. Jo sepse alternativat dhe emrat për ta pasuar mungojnë. Dhe gabimi fundit që bëri, po them i fundit për para 10 vite që bëri doktor Berisha, është që la një pasardhës, la një delfin. Ne të gjithë dijmë që Lulzim Basha erdhi në Partinë Demokratike me bekimin e Sali Berishës. Dhe kam thënë, po e them, në Partinë Demokratike janë prerë shumë koka intelektualesh. Njerëz me kontribute të padiskutueshme, me CV i qindër më të mirë se Lulzim Bashës, pikërisht i hapi rruga Lulzim Bashës. Ju hap rruga, u bë kryetar i Partisë Demokratike pa gar dhe ja ku jemi sot. Që këto modele që ti len këtë trashëgimtar, len atë, janë modele tepër të vjetra, as nuk kanë qenë, as nuk janë për këto modele. Kushdo që tjetër, as gjykuas para gjykuas sini, por një forcë e djathtë, që thot vetes vërtet e djathtë, që ka vlerat e të djathtës, hap garën. Po të shofim Partinë Republikane sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jemi fushat zgjedhore, ka garë. Nuk ka rëndësi je ish president si që është Donald Trumpi, apo je senator, kongresmen, guvernator në i shtetë, të gjithë kanë të drejten për të garuar, dhe le të fitoj me i mirë. Edhe këtu, le të ketë garë. Por me emrime, ja ku jemi sot. Dakord. Jo më kote citova pak më parë statusin tuaj të para pak vitesh. Parti idealesh, ajo e PD-së 90-ës, sa prej këtyre idealeve ruan akoma Partia Demokratike? Asgjë s'ka mbetur fatkeqësisht. Bile do i përcil ju edhe këto ceremoni që janë sonde ndark. Sot e nesër. Lulzim Basha, Sali Berisha andej, Gaz Bardhi andej, nuk e di nëse do arrini që të lokalizoni aty në i pjesëmarrës nga 10 ore 90. Dyshoj që mund të ketë shumë nëse do të ruaj ende e një dore. Ndonjë ideal i asaj partie do të ishit ju sot ende aktiv? Në Partinë Demokratike? Unë natyrisht përpiqem që t'jap kontributin tim modest, siç e kam thënë këto 33 vite, për këtë vend. Sepse e fus veten tek ajo kategori qytetarësh të këtij vendi që e duan këtë vend, e duan këtë popull. Dhe nuk kam menduar kur në jetën time që janë 80 orë që isha një farmënyrë i sapo diplomuar deri sot që unë futem në politikë për interes. Sepse parimi im i jetesës është që ti e zgjidh jetesën ekonomike me punën, me aftësitë tua profesionale, me biznes, qofse mirë biznes, po jo me politikë. Aq më tepër që këtu politika ka përfunduar një biznes dirty business, është biznes i pist. Po të shikojmë të gjithë këto skandale, inkriminime i bëjnë politikanët. Po nuk janë politikanë karriere. Nuk janë politikanë që i kanë investuar për interesin kombëtar. Por janë politikanë që e kanë bler mandatin. Edhe në zgjedhjet e fundit ne dim, edhe në Partinë Demokratike është shitur mandati i deputetit 300.000 deri në 500.000 që kryetar Lulzim Basha. Që ne i dim të gjëra. Pra thuan se nuk kanë rëndsi, por dihen që ti të bësh deputet jep 300.000 deri në 500.000. Dhe ja ku shkum. Bisedën tonë fundit bash. Unë profesionin politikanit vërtet e pëlqej dhe e shoh si profesion që ndihmon njerëzit. Është mision. Pra ti je politikan, është mision. Por që ti të varfërsh popullin tënd, të urresh popullin tënd dhe të punosh kundër interesat të popullit tënd, kjo pastaj s'ka si gjë lidhje as me politikën, as me etikën, as me njerëzëllëkun, as me qytetarin. Ky pastaj është maskarallëk. Ky është maskarallëk. Se të gjithë miliardat, të gjithë miliardat që vijnë, më fal, që ta mbyllë këtë fjalë. Të gjithë miliardat që vijnë, janë lektona. Kameramanëve që punojnë këtu, të inxhinierëve, tuja të mia se paguajnë taksa. Të gjithë këto miliarde që vijnë, nga inceneratorët, nga PPP-t, udhëtimet e padishaut me charter, gjithçka është me paret tona. Po më falë se bëti pyetje. Jo, doja t'ju pyetja vetëm që është përgjithësues ky term nëse flasim për politikë, të gjithë të zhveshur nga morali edhe njerëzor? Nuk i përkas asaj kategorie që them 100%, se 100% që është çmenduri. Por koha po tregon që shifrat janë si shifrat e votimit të nënverorës dikur 99.99%. Unë respektoj absolutisht çdo politikan që jep kontribut për këtë vend, por unë nuk shoh as qeverisjen qendrore, as qeverisjen vendore, as parlament, as në opozitë, nuk shoh shumë politikan mirëfill që japin kontributin për zhvillimin e vendit. Të gjithë e kanë mendën vetëm për zgjidhje problemeve të tyre personale, kjo është
Realisht kjo është e turpshme. Mezit problemet personale, por problemet institucionale dhe ndarjet nuk po i zgjidhin dot. Bisedën tonë fundit bashkë, përshija pak më parë për kuriozitet, e kemi realizuar në qershor, fill pas zgjedhjeve të majit. Natkoh kishim tre fraksione, më pas shtatori duket sikur demokratët paktën një pjesë i bashkoi, por kuvendi i fundit kombëtar i Partisë Demokratike tregoi që as Bardhi me Berishën institucionalisht paktën nuk janë bashkë dhe përsëri de facto kemi tre grupime. Çfarë shihni sot, edhe në parlament, edhe në këtë kaos mes kapsollash, shtymuesesh, në komisione, buxheti i shtetit për shembull kaloi në shumë pak minuta pa u diskutuar. E pa imagjinuar. Rama flet për PS-n e 2030-s, do të thënë ajo që ju përmendët pak më parë e ka komoditetin të krijuar. Jo, e ka komoditetin patjetër, sepse po të shikojmë e para partit kanë pushur si struktura legjitime, si struktura politike që janë fidanishtet politikanëve. Pra sot s'ke parti aktive në Shqipëri. Për të mos thonë që partit politike, pjesët të janë shndërruar në struktura kriminale. Një parti që vjedh, na dhe di, dhe ka menë vetëm për të grabitur pronat publike, parat e qytetarëve, normal s'është asgjë tjetër vetëm se strukturë kriminale. Kështu që Edi Rama ka këtë luks, dhe që të vi situatë në të pikë, natyrisht Selim Berisha, Luizin Basha kanë kontributin kryesor, edhe me këtë që po bëjnë sot. Sepse nuk ka pacipsi dhe paturpsi më të madhe se sa dalë sot Luizin Basha, ka i fraksionat, ka deputet që i ka bërë vetë. Dhe normal që ata do shkojnë si dele pas, thot, ta shi fillojmë ne. Po 10 vitor zëtëri, i kushtove shumë kombit shqiptar. Nuk po flas na kushtove ne si demokrat, i kushtove kombit, çdo bësh ti pas 10 vitesh. Ti s'bëre gjë kur ishe kryetar një partije të madhe. E more në 2013, në 2013 i takim që kam qenë zyrtarit, thash, Luli, e ke qartë se çfarë pozicioni ke sot, je kryetari i Partisë Demokratike? Pra Partia Demokratike dhe Partia Socialiste në atë kohë janë, i kanë thënë si Barcelona, Rali, pra nuk kanë vlerë në treg, janë pasuri e madhe kombëtare, nëse do t'i shesësh nuk kanë vlerë, aq shumë vlen pra një Parti Demokratike. Kështu që vazhdon, Sali Berisha, përse do rri akoma në krye të këtij grupimi të vogël? Ore, nëse ka dy njerëz si Partia Demokratike, Demokratët, edhe kombi ka dhënë gjithçka, janë Sali Berisha dhe Luizin Basha, kanë pas mandate pa fund. Të merituat, para merituat, s'po i futemi asa historie. Dhe këto persona përsëri duan të marrin pushtet nga demokratët. Do të thënë demokratët me syt nga 2025-a, Rama me syt nga 2030-a. Po 2030-a, 40-a, 50-a, ja pun ka në rregull, është mirë me inteligjencën artificiale, s'po mirë me kongresin e PS-s, se kur i ke punë të bërnut në shpinën tënde politike, çfarë do mirësh me komshin? Se për shembull fjalimi i Edi Ramës aty ishte dizast, ishte katastrofë, u mor me inteligjencë artificiale. Edi Rama nuk do një integrim bërëjash e qartë. Pas ka folë me Mira Moratin që të përkthejmë. Po pse kjo është problem, kam qenë zëvëndës presidenta asamblesë. Ne nuk plotësojmë asnjë kriter. Por, e kam propozuar vite për para që Balkani Perëndimor të futet on block. Si që fut Rumania dhe Bulgaria, nuk plotësojmë kriteret, por ishte vendim strategjik. Dhe bëja këtë duhet kështë e bërë. Ne si Balkan, ku do zi dhe çështja Kosovës, pa tjetër. Sepse Serbia s'mund të bëhet antar i BE-s, qoftë se nuk e njeh Kosovën. Por, po të kishte i politik larg pamse nga Bashkimi Evropian, por edhe i politik do thosha të një niveli të lartë nga vendet e Ballkanit Perëndimor, ne ishim antar të BE-s, po të bëj presion. Dhe po të futeshim ne në BE si pra si Ballkan Perëndimor, historia e Europës do ishte ndryshe. Përsëri me syt në 2030-ën jemi, sipas 30-ën, 40-ën, 50-ën. Kohës që ka dhënë vet presidenti. Kështu që Michel. Po ne kemi edhe një problematik tjetër, Greqinë që duket se do ta kemi aty të paktën deri të mërkurën kur të mësojmë. Edi Rama nuk e don integrimin bashkimor, absolutisht. Natyrisht çështja e Bilerit është as çështje politike, as çështje etnike, është çështje për të vjedhur pronat e jugut, është e qartë. Pra, Beleri mbahet në burg sepse këto kanë filluar një proces për vjedhjen e gjithë pronave të jugut në 2013 dhe duan ta marrin me sukses. Kaq, është çështje e pronave, nuk ka problem tjetër. Sepse atje që nga zgjedh gjithçka është ngrirë. Janë fshata turistike pafund, janë investitorë strategjik qesharak pafund, që s'kan as nga 1 milion kontë dy bankare, kështu që ky çështje e Bilerit e ka biznes. Por e përdor tash në dy sepse i ka momenti për ta përdor edhe me den që Greqia neve na bllokon për këtë, por ky situacion as kriter. E kuptoj. Nuk kemi kohë të i marrim gjithë kriteret e BE-s, as kriter politik, as kriter ekonomik, as kriter juridik, as kriter se as si lloj kriteri ky nuk plotson. Që të jetë Shqipëria vendi BE-s. Ne duam gjithë që të jetë vendi BE-s, pa diskutim, se do ishte mirë për ne, por ky nuk don, sepse po të jemi ne antar BE-s, ne kontrollohemi dhe ky nuk vjet miliarda. Nuk ka shanse inceratori 500 milionera. I 100 vetëm i Tiranës. Spaku ka lëshuar 15 metur dhe arreste. I pari që duhet arrestuar ishte Ermelia, se është koka, është shkresa.
që ka t'i kaluar kompetencat, ka shkelur ligjen, ka shkelur këshillin bashkiak dhe ka firmosur. Shkon në burg i dyti, po i dyti normal që do zbatë urdhër të parë, është logjika administrative. Është urdhër ekzekutiv. Pasi rikthehemi edhe Zotit Ahmetaj, zëvendës kryeministri, përpara kryeministrit, kështu që nuk dalim nga ky shërbim. 18 vendime të shkelur të ministra, nuk ka zëvendës kryeministri në planet që të mbledhë. Të kaloj pa firmën e. Sepse këshilli ministra është organ kolegjial, këshilli ministra e thret kryeministrit. Dihen këto gjëra, ka ligj organik për mënyrën e funksionimit të qeverisë. Dhe në kokë të gjithë këtyre aferash e dramash është mes e qartë. Por do t'i vi fundi aty, u ka prerë bileta. Por do t'i vi, bravo. Kemi shumë që dëgjojmë zoti Biberek, kështu që do të shohim çfarë na sillni muajt në vim. Ju falenderoj për kohën. Ishte kënaqësi. Faleminderit.